Fshati Labino të Fush në qytetin e Elbasanit për më shumë se 30 vitesh vuan mungesën e investimeve. Askush nuk ka investuar në këtë fshat në infrastrukturën rrugore, ndërsa banorët shprehen se ende përdorin gropa septike në mungesë të kanalizimeve të ujrave të zeza. Vëmendje e bashkive për zonat rurale pas reformës së vitit 2015 nuk ka qenë në nivelet që banorët prisnin. Ashtu shprehen banorët e fshatit Labinot Fush në Elbasan, të cilët tregojnë se prej vitesh nuk po marrin investime dhe shërbime nga bashkia, kryesisht në infrastrukturë. Shumë e vështirë është kanalizime, jo gropa makinat. Skalojnë, do kalojnë me vështirësi, po. Kemi frikë me rrugën. Në rrugën jemi shumë keq. Kemi frikë shtëpijat, tokat, të thonë dhe i bëjmë për mezi. Maraj Labinoti. Ska masi gjë. Në anën tjetër, banorët shprehen se në fshatin e tyre mungojnë kanalizimet e ujrave të zeza e ende përdorin gropat septike. Shojnë, pa gjë fare, për kanalet i kanë fut. Kanalizime, më shumë jemi këshu me gropat septike, kanë kanale këshu personale, këshu... Që i kanë përduar vetë? Vetë, po. E si që shifni? Keni kanalizime? Kanalizime, ja, gurra, i hudhim atë në gurrën, ja, janë kanalizime tona. Ndërkohë nga hapja e aksit rrugor Elbasan-Qafthan, banorët shprehen tepër të shqetësuar se kanali vaditës shumë vjeçar i fshatit është tharë. Po s'ka dhe ujë që vjetë fare, as vaditja, si jo. Ka, kanalizime, ne, ka ngellë venet e fushat a ne, i qikë tokë, i kam mune, po mikën se do përlopën, kur ta... Shumica e të rinjve në Labinot Fush kanë parë të vetme zgjidhje largimin nga vendi, duke bërë që në banesa të mbesin vetëm të moshuarit.